Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! I bëj në zborin dhjami të barkut. Këto janë ushqimet që duhet i konsumoni me njerë. Si që dim të gjithë, një dieta e kulibruar është thelbësore kur bëhet fjala për humbjen e peshës edhe për mirësimin e mirëqenies e përgjithshme. Kjo është arsyeja pse ne vendosëm të bëjmë një listë me disa kombinime të shishme dhe të shëndetshme të ushqimeve që do ju ndihmojnë të bëni hapin tuaj të duhur drejt pamjes ideale dhe rënjes nga pesha. Një nga kombinimet më të përkryera është ai i vezës me perime. Vezët lehtësojnë përthithjen e karoteneve, pigmentet që japin ngjyrë perimeve, dhe në kombinim me perimet e freskëta sjellin përfitime të dyfishta për ata që kërkojnë të humbasin peshën e tepërt, sidomos në zonën e barkut. Pula me specin e kuq djengës. Specat e kuq janë vërtet të mirë dhe mund të djegin kalorit shtes dhe ndihmojnë në trupin të shëndrojë ushqimet në energji. Së bashku me mishin e pulës, një burim i përsosur i proteinave, ato krijojnë një pjatë të shishme dhe të shëndetshme për të gjithë ata që duan të bien nga pesha. Bishtajoret dhe misri. Studimet e fundit kanë zbuluar se një dietë e pasur me bishtajore ndihmon në uljen e peshës. Misri po ashtu përmban niseshte rezistente, një karbohidrat kompleks që ndihmon zorrën dhe sistemin imunitar, ndërsa ju ndihmon të mbani një formë të shkëlqyer trupore. Çaji jeshil dhe lëng limoni. Çaji jeshil përmban katektin. Sa i përket vetive të dobishme të limonit, ato i dim të gjithë. Megjithatë, agrumet kanë edhe një tjetër merit të fshehur. Ato mund të zvogëlojnë ndarjen e katektinave duke i bërë kështu edhe më të lehta për t'u tretur. Salmoni me shparag. Salmoni përmban acide yndyrore të dobishme omega 3, ndërsa shparagu i pasur me protein dhe fiber ndihmon në largimin e ujit të tepërt nga trupi. Për ta bërë gjethën tuaj shumë të shishme ashtu edhe të shëndetshme, ju këshilluaj që ta zgjeni atë edhe ta piqni në furrë. Bajamet me kozë. Disa vetive çanërisht ato të vitaminës A, D dhe E përthithen më mirë kur konsumohen me yndyrna. Për shembull, bajamet janë një burim i kalciumit, antioksidantëve dhe vitaminës E, ndërsa kosi që përmban yndyrë është i pasur me vitaminën D, një kombinim perfekt për ata që duan të humbasin dhjamin e barkut. Avokado dhe spinaq. Spinaqi dhe avokadot përmban një sasi të madhe të vitaminave dhe mineraleve, kështu që përdorimi i tyre në sallat do të sjellë shumë përfitime maksimale për trupin tuaj. Spinaqi është gjithashtu i dobishëm për të kombinuar me vajin e ullirit, ndërsa avokado është shumë e shëndetshme kur shoqërohet me peshk, mish ose me buk integral, por bëni kujdes, konsumoni vetëm mish të shpendëve. Peshku ton dhe xhenxhefil. Peshku ton është i pasur me acide yndyrore omega 3. Gjithashtu parandalon formimin e dhjamit në zonën e barkut. Xhenxhefili përmirëson funksionin e zorrëve dhe parandalon fryrjen. Kështu që ju kurrë nuk duhet t'i ndaloni vetes së shijuari një sallat me ton ose sushi të përgatitur vet, por keni kujdes nga salca e sojës, pasi përmban shumë kripë. Gjithashtu dëshirojmë t'ju tërheqim vëmendjen tuaj për kombinimet e produkteve që duhet të shmangni. Proteinat, për shembull mishi, peshku, vezët e tjera, nuk duhet t'i kombinoni me karbohidrate, siç janë buka, drithrat, patate dhe makaronat. Ushqimet acidike si agrumet, mollet dhe domatet nuk duhet t'i konsumoni me ushqime të pasur me karbohidrate. Edhe karbohidratet dhe sheqerit nuk duhet t'a kombinoni. Proteinat nuk duhet t'i konsumohen me niseshte ose me proteinat të tjera, siç është mishi plus veza, djathi plus veza, mishi me arra e të tjera. Hani gjithmonë fruta, veçanërisht pjeprin, veç edhe ushqime të tjera të cilat janë shumë të shëndetshme. Është më mirë të konsumoni qumësht veç mas nga një vak kryesor, ose të përjashtoni këtë krejtësisht nga dieta juaj. Duke u përmbajtur kësaj rregullore vazhdimisht, ju do ta keni më të lehtë për të humbur në peshë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Dëshira për bel më të hollë dhe bark më të rafshët nuk duhet pasur vetëm
për të dukur bukur gjinset ose veshit që mbani. Njerëzit kanë sasi të madhe të dhjamit që mbështjellë organet dhe kanë shumë rrezik nga sëmundjet e zemrës dhe diabeti tipi 2. Veçanërisht kur perimetri i belit të tyre të gratë i kalon 90 cm dhe 107 cm tek meshkujt. Nuk ka ndonjë formulë magjike kundër dhjamit të barkut, por kërkimet tregojnë që të mbushësh pjatën me ushqime që luftojnë dhjamin e barkut si pjesë e një diete të shëndetshme mund t'ju ndihmojë. Këtu gjeni ushqime që duhet t'i hani për të pasur më të lehtë të hiqni dhjamin e barkut. Në krye të kësaj liste qëndron kefiri. Ky qumë është i fermentuar si kosi, është të plot probiotik, bakterie të shëndetshme që balancoj zorën tuaja. Në një studim, kefiri ka ndihmuar në humbjen e peshës dhe në zvogëlimin e perimetrit të mesit, më shumë se sa pija e vendosur për kontrollin e eksperimentit nga studiuesit. Në një eksperiment tjetër të publikuar nga revista britanike e ushqyerjes, ku pjesëmarrësit konsumuan qumësht të fermentuar që përmban probiotik për 12 javë, shfaqën një indeks më të ulët të masës trupore dhe një perimetër më të vogël të mesit dhe të vitheve. Probiotikët mund të ndihmojnë për inflamacionin e aparatit tretës, gjë që ndikon në grumbullimin e dhjamit abdominal. Kefiri mund të ketë shije shumë të fortë, por shmangni kefirin e aromatizuar që ka në sheqerna të shtuara. Më mirë mbëlsojeni naturalisht duke edhur një lukë me smoothie në fruta. Çaj jeshil. Një tjetër pije shumë e mirë për bark të rafshët është çaj jeshil. Ky çaj përmban një përbërës i cili është antioksidant bimor, që ka veti kundër obezitetit. Pija gjithashtu përmban kafein, që mund të ndihmoj për të përshpejtuar metabolizmin tuaj dhe ta keni më të lehtë djegjen e dhjamit. Në një studim të vitit 2012 të kinezët e rritur, çaji redukton të sasin e këti dhoj të rezikshëm të dhjamit pas 12 javësh. Avantajë është që nëse i shtoni sheqer, çaji jeshil nuk përmban kalori, kështu që mund ta pini në kohën e lirë. Vezët. Sasia e duhur e proteinave në dietën tuaj është esenciale për të qëndruar të padhjamosur, jo vetëm që ndihmojnë për të ngopur më gjatë vakteve, por gjithashtu mund të rrisë metabolizmin dhe të ndihmojnë në zmadhimin e muskujve dhe në rritjen e indit muskulor, duke rregulluar kështu metabolizmin më mirë. Njerëzit që kanë rregullisht burime cilësore të proteinave ose ushqime që ofrojnë afërsisht 10 gram aminoacide esenciale si vezët, mishi pa dhjam dhe qumshti, çdo vakt kanë më pak dhjam abdominal, ka raportuar një studim i revistës të metabolizmit. Megjithatë, shumica janë këto ushqime në mbrëmje. Problemi në këtë është që muskujt e kanë të vështirë të përdorin kaq shumë proteina njëherësh, kështu që mënyra më e mirë për të djegur dhjamin është të shpërndash këto burime të proteinave gjatë gjithë ditës suaj dhe të stërviteni në mënyrë të rregullt. Përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe argjinaret. Argjinaret kanë shumë vlera, por një nga më të njohurat është se përmbajnë edhe fibra. Ju do të merrni 7 gram fibër në një argjinare të mesme të gatuar, që e bën atë një perime shumë të pasur me fibra, duke qenë nëse është shumë e mirë, më shumë se një katërta e sasisë që një grua ka nevojë gjatë ditës. Tash sa më shumë ushqime si këto është shumë e rëndësishme. Sipas një studimi të publikuar së fundmi, sa më shumë fibra të hani, aq më pak mundësi keni të vendosni bark. Perimet të tjera të pasur me fibër janë lakrat dhe bishtajat, si dhe thjerzat dhe bizelet. Përfshini në regjimin tuaj ushqimor edhe avokadot. Nëse e përdorni, jeni me fat. Një studim i fundit ka zbuluar që avokadot mund të ndihmojnë në zvogëlimin e shifrave dhe perimetrit të mesit, presionit të gjakut dhe sheqerin në gjak, të shoqëruara sidomos edhe me sindromat metabolike. Një grumbull faktor është risku që rrisin mundësin për sëmundje të zemrës ose atak dhe diabet. Avokadot përmbajnë yndyrna të shëndetshme si dhe ushqime të tjera si magnezi dhe fitosteroli, që mund të përmirësojë nivelin e yndyrës në gjak dhe presionin e gjakut. Një studim i mëparshëm i realizuar në vitin 2013 sugjeroi që ata që pëlqejnë avokadon ulin gjysmën e shanseve për sindromën metabolike. Kikirikët. Shumë bishtajore kanë të ulët indeksin glicemik, që matë ndikimin e ushqimeve në nivelin e glukozës. Kikirikët renditen ndër ushqimet më ngarkesë më të ulët
glicemike, duke ndihmuar në mbajtjen e glukozës në nivele të balancuara. Duke i përdorur këto ushqime her pas here, ju do ta keni më të lehtë të humbisni masën e dhjamit të barkut. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.